Ish gjyqtari i apelit Tiran, Shkëlqim Miri, është rikthyer në gjykatën e krimeve të rënda këtë herë për të kërkuar paratë sekuestruara, pasi shleu 2 vite e 6 muaj burg. Report televizion sjell pamjet e Mirit në gjykatë ku gjatë seancës në praninë e avokatit të tij Arben Prenga, ai kërkoi që 30 milion lekë t'i kthehen. Miri u dënua nga krimet e rënda pasi u hetua si i përfshirë në korrupsion në dhënien e një vendimi drejtësie për të liruar Gentian Dodën. Ndërsa vetë ai ka kundërshtuar këtë akuzë të prokurorisë, duke thënë se ai ishte një vendim i marrë me 3 gjyqtarë e jo vetëm atë që e çuan në burg. Prokurori Klodian Braho ka kërkuar që 30 milion lekët të konfiskohen me vendim gjykate në zbatim të ligjit antimafia, por vetë Miri ka mungul që paratë ishin në banesën e tij pasi kishte marrë huat tek të afërmit për të kuruar jashtë vendit.